Ian, vërtet mola fantastika. Kjo ka super shije. Para do mbledhim këto që kanë rënë tokë, që janë forta. Ta duhet përdorim për e qelë. O shumë e mirë, sepse o shumë mola e omër kjo për e qelë. Edhe tjerat. Gjitha këto si kanë rënë tokë. Shive. Gjitha. Do shkojnë për e qelë. Oshtë. Shumë, shumë e mirë. Shumë e lëngë shumë. Respekte për gjithë Maraklit e frutë e kulturës të Gjendiku. I vezi janë. Të shi janë bo fix. Oshtë koha fantastike për këtu. Shisa tulta, shisa të bugra. E janë si ato molla dhe borbarza. Janë, jo pse janë mijat, po ajo është vërtet mall e bukur kjo. Ka radhën tokën vazhdu. Shiva.